Çfarë mendimi ke për to këto? Është përveç se është djali mirë. Është i ndjeshëm. Okej. Okay. Ku e ke vrejtë që është i ndjeshëm? Po, sa kur të vjen, kur të jesh që kur të shes që ndihesh keq, të vjen afër. Pa marr parasysh çka kemi, çka ka ndodhur mas një sekundë atë, vjen afër. Okej. Okay. Edhe bën humor. E pëse vendose dashmën me bu me Florentin, jo me Andrea? Kena pos me bu me këto, po ndodhën të kështë kuptime të anaj. Qëfar kështë kuptime? Të regoj, rësaktin. Na u dhe kështë që s'ka pranu kësë, së vetë shumë ka të ishë në kostum. Ta një menu va qipoj njërën, ta një mora këta. Në që ndrora? Në në së të qëpër. Në në së me Andrea. Se pranove të sa. Po, kjo, Valentina, bëj. A, dhe shpe bëj. Jo, në angeli nusja beshur, dhe gjenim bëj. Nusja. Në, e kishim tjeshtë. Nusja, dhe e jelë. Nusja. Ani kjo e ka shiju në maksimum dosman. Ne u knaqëm. Do t'ju marë të për një rrë. Edhe, do më thonë që e fytë Coca-Cola që dosman me bëj me Andrea. Jo me Florente. Vë ndre ka dushtuar. Okej, do më thonë po t'pëlqan. Po, djali mirë. Djali mirë. Po da, djali mirë. Do më thonë plat pytja. Pytja ma e madhe është Rinesa ki pëlqen për Andrean. Rinesa ki pëlqen për Andrean. Andrea ki pëlqen për Rinesën. Kjo pytja u konë e shpesht edhe për ty. Po, më pëlqen si gosë, o shumë gosë e mirë. Shumë pëlqen, më thonë, është gotë... Pisle më mësë, s'te me parë. Po ta, rrëse vjërës. Ta të gjojmë Andrea, please. Qka? Po më keshë shumë. Po, për shonë e që po të keshë, ty po s'ki nevoj. Po të më keshë. Nuk i nevoj më një keshë, keshë, ti na po folio. Ja, më falë. Pëlqen si gotë të kapëtanë, por duhet të njërë pa koma më shumë. Më thonë, nuk ose nuk tem Po thjesht pëlqen si gocë, pastaj me kohën... Kanë kalu pak det, nuk presim për juve në farë deklarate shumë të fort. Po thjesht e kemi pa afrimitetin, jo vesh me Rinesën, në përgjësi afrimitetet kështot, e kemi pa qka dhe që ka ndodhën shpe, edhe na kena qa vesh me na tregu qka po njëni, që edhe publiku me pas parasysh. Se ju e dini që jeni para kamerave, publiko afekcionohet shumë e juve, pillojnë me hapë faqe në për TikTok-a, ju bojnë ato montajat. Meme. O do meme bojnë, po meme do të do. Meme, okej, që ato meme. O tu, skandale që bojnë. Pse Andrea për përdorë qikat? Apelun lojën e kenit Andrea? Së përdorë qikat, jenë thjesht një tip që mundohem dhe më thonë gjitha moment të hapë Më thonë që ose në djetë keqë, apo më në të afer, me i folë, më thonë me këshila dhe dhe dhe. Jam tipi vetë që më ndohem gjdo persona që në djetë keqë, apo jam shumë i ndeshëm, më ndohem ta, më thonë, t'ja pak dëshëri, apo me i folë. Jam tipi, apo thonë, jam tipi tilë, më thonë që jam kështu. Ka një pytje për bardhe. Vesh një sekund, ta se na shkoj krejt poshtë. Vesh pak. Ke unë kohë me fritë, së dush. Apo? E di që geni kohë, s'keni pun tjetër. Hajtë për Florentin, se m'dull këto. A i këra pishmon për gjëra që i ke bo në të kaluarën? Po pysin. A i këmra pishmon që... Po, a i këra pishmon për diçka, se ti nuk je person që nuk e pas bëj me televizionë, me media, me rritë sociale, do më tonë ty publiku pak a shumë të njojnë edhe din që farë tipi je. Tash, dikush po do me dit, a i kërë apishme më përgjëra që i ke bunë të kaljumën. A po me dikush është sigur, dhe? Pa ta një së mund. A nuk është nëj faqë kështët, nuk është nëj amër. A kështu është në Instagram është da? është në Instagram. A du më përgjitë sas, da? Po jo. Nëse ki qëmë. A ki diqka që do me ndo me publikon, diqka që i kera për shumë, nëse do në punës... Po? Nëse ka të shah me dit, i këmra për shumën që i kom batu o bëdala ki atë, i këmra për shumën e pëndu. Kjarant, regula mikrofonin. Okej. Të përgjigje. I kera për shumën, për bëdala ki na që i paske bo? Po. Në kalumën, okej.